Ti je gjithçka. Çfarë ndron një mashkull të ketë? Je gjithçka që kam ndëruar, gjithë jetën ta kem. E tani që të kam, më duket se ende jam në ëndër. Je përkryera e shndruar në femër. Ti nuk e di çfarë forci ke. Buzqeshja jote, bukuria jote, freskia e syve të tu, sharmi yt, hynor, pafajësia jote, butësia jote, droja jote, janë të gjitha burime të pashtershme lumturie. Janë burimi lumturisë sime. Sa herë qëndem brante. Nuk ka gërma fjalë e fjali që mund të atregojnë atë që je ti, atë që unë shote këty. Je thjesht më e bukur se çdo gjë që gjuhët mund të përshkruojnë. Je heshtje që fletë, je frymë që gjallëron trup e shpirt. Je më thjeshta që njihet, më e veçanta që takohet. Më ëmbla që shijohet. Prandaj, jo, jam i paaftë ta sqaroj besnikërisht atë që je. Se, si çdo thoshte poeti ma francez Ranechar, si mund të tregohen ato të gjitha gjërat e thjeshta pa u tradhtuar? E pra, unë nuk dua të tradhtoj atë që je. Nuk kam shumë sqarime për këtë, veç e di që ndjesitë mia më të thella, më sekrete, më fisnike, më të ralla, kanë ardhur drejt teje dhe veç po rriten, rriten, rriten. Jam dorzuar tashmë. Nuk mund t'i daloj më. Dhe as që turpërohem nga ky dorzim. Në fakt çuditem me veten time sepse kur nuk kam besuar që mund të ekzistonte një person aq i denjë, aq i thjeshtë, aq i plot në këtë botë të vrashtë dhe hipokrite. Ti e i person. Ti nuk e di sa e rralli je në këtë planetë. Ti e sinonimi vlerave më të shtrenta që njeriu mund të ketë. Edhe sikur të mos mjaftonte kjo. Edhe sinonimi sharmit absolut që një femër mund të arzatoj me kret pa fajsin e saj. Ti je kombinimi më i rrezikshëm i mundshëm, por unë e dua rrezikun. E urrej jetën që shikohet, vdes për momentin që jetohet. Shpesh mendoj nëjëherë të nervozoj, kastile veç ashtu, se duhet të zbus pak atë dozë të pa mundshme e sharmi me të cilën më pushton. Unë kam frikë nga vdekja parakoshme. Edhe pse s'do kisha vdekje më të bukur se sa vdekje nga sharmi ytë. Por,
Se bëj dot. Nuk dua të lëndoj atë busqeshje, ta trishtoj atë pavajsi. Dua të jem edhe unë burim lumturie për ty, ditë e natë. Atëherë, dashur, më dëgjo. Më lejo të jem regjizor i ëndrave të tua. Që të sigurohem se dhe mëngjesin e nisë me buzqeshje. Më lejo të të dua. Edhe dije që të dua se je